της ύφρυμός σου. Ναι δε μπι τε γιθë κενρίμet e Partisë Demokratike do diskutojmë gjërësish në këtë mbledhje, do diskutojmë në forumet e saj. Por, duhet të njoftoj se mendimi në tërsi i juristëve është që ky akt, ky vendim të dërgohet për rekurs në gjykatën e lartë. E themun që njerëzit mund të habiten se si ta dërgojmë ne tek Sadushi. Ne do e dërgojmë gjykatën e lartë, do kërkojmë përjashtimin e Sadushit nga gjykimi, nuk presim asgjë tjetër se aty urdhri është po ky, por ne do ndjekim procedurën në gjykatën ndërkombëtare. Sepse ka ndodhur një gjë që kur në një vend anëtar të Këshillit të Evropës, që kur në një vend të lirë në botë nuk mund të ndodhë të shpallet palë ajo që nuk është palë. Mirë po, rregulli për ta dërguar në gjykatë ndërkombëtare çështjen kërkon që të ezaurohen shkallët e gjykatave të vendit. Ky është rregulli. Në këtë rast, natyrisht, Sadushi, që është edhe ai në vetvete ekzemplar në vendimet, qëndrimet e tij, simbol i korrupsionit të dokumentuar dhe të fshehur por të gjetur dhe do gjinet, do ndjek të njëjtin, do firmos të njëjtin vendim, por ne do kërkojmë përjashtimin e tij nga gjykimi, ata do marrin vendimin e tyre. Kurse, përveç kësaj rrugë, Partia Demokratike duhet të përcaktoj qëndrime tjera, se ky është aspekti më i thjeshtë i saj. Faleminderit, ju lutem.